Këngëtarja Elsa Lila dhe boksieri shqiptar Petrit Bardhi janë dy nga të arrestuarit e aksionit antidrog të zhvilluar në Rom. Ata në bashkëpunim me 11 persona të tjerë kryenin trafikun e drogës në zonë duke përfituar vlera të mëdha monetare. Autoritetet italiane kanë zbardhur rolet e tyre teksa bëjnë me dije se të arrestuarit janë emra të njohur të botës së krimit. Këngëtarja Elsa Lila është bërë e njohur në Itali në festivalin e Sanremo, por duket se tashmë emri i saj po dëgjohet sërish. Këtëherë bëri buj për lidhjet me trafikun e drogës. Elsa Lila u arrestua në banesën e saj ndërsa akuzohet se është llogaritarja e bandës që shiste drogë. Gjithashtu, ajo dyshohet se drejtonte një lokal në pronësi të trafikantëve. Së bashku me të në pranga ra dhe boksieri i njohur Petrit Bardhi, i cili regjistron precedent të mëparshëm penal në shtetin italian. Ai u arrestua në vitin 2015 së bashku me 6 të tjerë ku në total u dënuan me 70 vite burg. Mes të arrestuarve ishin dhe Arben Zogu dhe Orial Kolaj. Grupi në fjalë i shkatruar në 2015 kryenin gjobitje, dhunë, kërcënime ndaj personave të tjerë dhe trafik droge, por tashmë, pas 7 vitesh, Bardhi do të rikthehet sërish në qeli për pjesëmarrje në grupe kriminale dhe trafik droge.